Fuante prej disa vitesh nga një sëmundje e rëndë, ftes gazetari shqiptar nga Kosova. Ndron jetë në mënyrë të parakoshme gazetari shqiptar nga Kosova Ibrahim Sefedini. Sefedini ndron jetë në moshën 51 vjeçare. Prej disa vitesh, gazetari Sefedini vuante nga një sëmundje rëndë, prej së cilës po trajtohej në Francë. Sefedini ka qenë korrespondent i kozitore nga Vitia për vite me rallë. Gjithashtu ai ka qenë pjesë aktive shoqërisë civile të Vitis. I ndjeri la pas vetes gruan me tre fëmijë.